Pra, përshëndetje pra të gjithve, ashtu si që premtuam, rezultatet preliminare tani më janë të gatshme dhe janë këto. Për komunën e Podujevës, pra për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar komune, janë këto rezultate. Shpejtim Bulliqi, lëvizja vetëvejdosje, ka 51.64% të votave të numruara. Lexhmeru Dari, Lidhja Demokratike Kosovës, LDK, ka 35.97% të votave, dhe Naim Fetahu, Partia Demokratike Kosovës, PDK, ka 12.40% të votave të nëmruara. Edhe njëherë për sërisë që këto janë rezultatet preliminare, pa votat me kusht dhe votat nga jashtë Kosovës. Saj përket Mitrovicës së Veriut, kemi këto rezultate. Lista Srpska dhe kandidati Milan Radojević ka 89.86% të votave të numruara. Kandidati Erden Atiç nga Lëvizja Vetëvendosje ka 3.68%. Florent Azemi, Partia Demokratike Kosovës ka 3.54% të votave dhe kandidati i pavarur Dušan Milinović ka 2.92% të votave. Këto janë pra rezultatet preliminare nga votat e numruara në vend votime, ndërsa gjatë ditës së nesërme do të kemi rezultatet edhe për votat me kusht dhe ato me post, natyrisht që në kohë reale do të njoftojmë për të gjitha ndryshimet eventuale. Faleminderit edhe njëherë të gjithëve për durimin dhe për kohën që keni pas me njëherë. Faleminderit.